Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendel 19 në Lucern dhe jap mësim online në Matematikë. Një shembull i ri me në lidhje me një zbritje për 8%, dhe po thojmë se supozojmë që apo marrim parasysh që kem shpenzime prej 5000 në ditë dhe dojmë ditë se sa kanë qenë shpenzimet tona disa vite më herët. Shembull. Apo dikur kanë qenë 7000 në ditë, ëh, sot janë 5000 në ditë. Dhe dojmë ditë se nëse për sa vjet kanë zbrit këto shpenzime, nëse e dim se thjesht çdo vit shpenzimet tona kanë pesur raund, do thotë janë zbrit për 8%. Pra 8% 0.08 apo thjesht multiplikuar me faktorin 0.9. Dhe pjestojmë me 7000. Dhe kjo rezulton në 7000 këtu multiplikuar me 0.92 në fuqinë y pjestuar për 7000 barazi 5000 pjestuar për 7000 dhe kjo rezulton në 0.92 në fuqinë y barazi në 5000 pjestuar për 7000 është barazi 5 pjestuar për 7 dhe shkruajmë në këtë mënyrë 5 pjestuar për 7 dhe nga ky moment aplikojmë logaritmin në bazë 0.92 në krahun e majtë dhe në të djathtë. Dhe kjo rezulton në 0.92 në do thot logaritmi me bazë 0.92 nga 0.92 në fuqinë y barazi logaritmi me bazë 0.92 nga 5 pjesë për 7. Këtu kemi y, sepse në cilën fuqi e fusim 0.92? A 0.92 në cilën fuqi rezulton në 0.92 në fuqinë ypsilon, në fuqinë ypsilon, në pra përgjigja është ypsilon, apo e largojmë se pari ypsilonin nga logaritmi dhe shumë ypsilon multiplikuar me logaritmi 0.92 nga 0.92 dhe pastaj pysim në cilën fuqi të fusim 0.92 që të rezultojnë 0.92 në fuqinë një, e pra përgjigja këtu është një. Në tjera fjallë, ypsilon barazi logaritëm me bazë 0.92 nga 5 pjestu për 7. Përdorim kalkulatorën, shkrujmë. Logaritëm me bazë 0.92 nga 5 pjestu për 7. Kjo rezulton në 4.03. Në tjera fjallë, pas 4 vjetë, pas 4 vjetë duke izbritur çdo vit shpenzimet tona për 8%, për 8%, për 8 shpenzimet tona kanë shkuar nga 7000 dikur, jo dikur, por 4 vjet më herët, ne sot në 5000. Ka 7000 në 5000.